We have a few more minutes. Captain Edmund and Zoya. Yes. Mirë marrë, zotë president. Falënderoj për vizitën tuaj këtu në diasporë. Pyetja ime është që çdo vit, çdo politikan shqiptar, çdo qeveri shqiptare shkojnë dhe kujtojnë Holokaustin e komunitetit hebrej. Shkojnë tek ambasada e Izraelit e kujtojnë me postime. Vitin që vjen është 80 vjetori i gjenocidit shqiptar të Çamrisë. Shteti shqiptar a do kujtoj gjenocidin shqiptar të Çamrisë? Yeah. Pashë me një vizitë tek Mariza Çame ose një postim? Kjo është pyetja ime. Jo, jo, po. Jo, ti vlerësoj gjithë shqiptarët njësoj, sepse si Çamri, si Kosovë, gjithë janë shqiptar. Ambasadori duhet të bëj dedikime të veçanta për gjërat veçanta. Ambasadori përfaqëson Republikën e Shqipërisë me gjithë atë mirë dhe qëllime që kemi ne, por duhet ta përfaqësoj densisht. Kështu që këtë është detyrë e çdo shqiptari, e çdo shtetari, duhet ta bëj. A na prefton se të shkosh vitin e ardhshëm tek Vareza Çame? Si president. Atëre, nëse ke parë vizitat e mia, unë në Finiq, në janar, ishte një ngjarje e tillë që unë duhet... Shiko, është një çështje që meriton të vlerësohet, është një çështje që duhet adresohet, por që nuk duhet bëhet objekti nacionalizme ose i... Për drejta njërit, asë në vjetër. Drejtat e njeriut janë universale. Ne shpresojmë shumë që në tetor të marrim një post të rëndësishëm për veç asaj që kishim si vend jo i përhershëm në Këshillin e Sigurimit, do të marrim pozicionin tonë në Këshillin e Mbrojtjes së Drejtave të Njeriut dhe patjetër që do jemi aty një zë i fuqishëm për të mbrojtur. Faleminderit.